Messi apo Cristiano Ronaldo? Ti e din përgjigjen, thjesht je pak hater edhe nuk do me allon ne pi Cezarit që i takon Cezarit. Nuk ka nevoj për debat, absolutisht Cristiano Ronaldo. Ti shiko që ato ba, ka arrit me këty gjithë vëmendjen e botës, një ligë si pas ka ditë kur se ekziston. Qa të bo Messi? Messi ka shku, ka hup atje në Amerikë edhe as nuk është interesant, as nuk e një kërkush, as nuk din gjo kush qa të bo, kurse pavarësisht asaj që ndodhi, që portieri me gjithë mbrojtësin ja hekën 30 sekondat e fundit, e hekën mundësinë që Al Nassr mu shpall kampion qysh tash. Por ligën e ka të fitume, ka shumë pikë para vendit dytë. A fenomen, nuk ke që me thonë, a fenomen me kry, me kam, penalti. Lene mo këto tjerë që fillojnë Ronaldo i vjetër, Ronaldinho, nuk Pele, nuk krahason, nuk krahason, thjesht nuk krahason. Atë që të arrit me bë Cristiano Ronaldo në historinë e futbollit, nuk e ka bë kërkush, as nuk do ta bajnë. Edhe sorë që i hapi këtë temë me këdo si bisedoj, gjithmonë ka api aty në që jo po ty ta ka thonë edhe Albano Bogdo që Messi është më i mirë. Okej, është menimi i Albano Bogdos, kjo është menimi jem. Cristiano Ronaldo është më i miri. Nëse